Si qëndrimin më të rëndësishëm të pas takimeve që ndime sekretari Amerikan i shtetit Filip Riker zhvilloi në Tiran, ish ministri jashtëm Pascal Milo veçon vendosjen e luftës kundur korrupcionit në Shqipëri si një çështje të lidhur drejt për drejt me sigurinë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Pati një element të ri që tani kjo luftë nuk lidhet më aq shumë me problemet e demokracisë brenda në Shqipëri dhe të shtetit ligjor, por me sigurinë kombëtare të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Është një angazhim i madh që marrin Shtetet e Bashkuara të Amerikës në këtë front të lufte në Shqipëri. Në nënvizimin që ambasada amerikane i bën në njoftimin e saj zyrtar luftës kundër korrupsionit, pasi dash shpallin në ngrata ish kryeministin Sali Berisha me argumentin se është i përfshirë në vendimarrje korruptive, Pascal Milo nuk e përjashton mundësinë që në takimin me kryedemokratin Lulzim Bashës të jetë kërkuar distancimin nga Sali Berisha. Çdo gjë bën të mundur që kjo temë me liderin e Partisë Demokratike të jetë diskutuar. Sepse jo pa qëllim, unë nënvizua se lufta kundër korrupsionit në Shqipëri vlerësohet si prioritare. Kjo frazë është vendosur në njoftimin e ambasadës amerikane për t'i dhënë të mundur opinionit publik që ta kuptoj apo ta nënkuptoj që janë diskutuar çështje të kësaj natyre. Po aq vizita diplomatit të lartë të SBA-s dhe takimet me njerëz të drejtësisë që vetingu i kanë nxjerrë të pastër dhe për të cilën Amerika është investuar ekskluzivisht, janë parathënia e një sër vendimarrjeve të rëndësishme në luftën kundër korrupsionit e krimit të organizuar, të shoqëruara në të ardhmen edhe me non-grata të tjera. Unë mendoj se do të ketë, sepse paralajmërimet janë dhënë se lufta kundur korupcionit në Shqipëri nuk bëhet vetëm duke shpallur një, dy apo tre persona non grata. Ka shumë të tjerë, ma merë mëndja që janë në listë, po se kur ata do të shpallen, kjo është çështje që varet nga Departamenti Amerikan i Shtetit dhe nga qëndrime taktike për të mos e kthyer Shqipërinë, edhe kjo duhet nënkuptuar, në një tabelë qitjeje dhe për t'i dhënë një imazh negativ vendit edhe në rang evropian. Në vizitën që pati në Tiranë, në agjendën e takimeve të Filip Riker, nuk ishte presidenti Ilir Meta. Ishte një vendim i qëllimshëm për t'i treguar kreut të shtetit se nuk gëzon mbështetjen e SBA-s, apo për shkak të agjendës së ngarkuar, siç u tha zyrtarisht, nuk u krijua mundësia e një takimi me Ilir Metën, kjo do të mbetet në pasperdet e diplomacisë jo zyrtare. Diplomacia është sa e bukur, aq edhe vështirë për ta kuptuar në rastet caktuara.